në batut, në gjuhë që e shkëmbejnë me njëri tjetrin për të krijuar këtë, për të krijuar, sepse dëgjoj, duan të dy palët duan të shkojnë tek të rinjt. Kështu që unë shikoj që sepse edhe Berisha e ka pasur gjithmonë. Kjo është tendenca për popularitetin e madh. Edhe batutën, edhe humorin, por e ka pasur më të konturuar, pra në raste të caktuara Berisha ka pasur fjalimin zyrtar ose batutën. Tani i përgjigjet Ramës, sepse do që të mbeten në të njëjtat pista komunikimi dhe mirë bëjnë se si të duket? Si të duket gjua? Jo për 1 sekond, Toni. Sa do vite kjo menjëherë? Për mua e bëjnë interesante, sepse nuk duhet ta mohojmë këtë faktin që jemi në një kohë si përfaqësore. Pra, njerëzit hutohen nga ngjyrat, njerëzit hutohen nga kënga, nuk kanë kohë të dëgjojnë gjatë. Jemi në një kohë kur njerëzit po marrosen mbas Big Brotherit, dhe kur them mbas Big Brotherit, jo thjesht Big Brotherit si spektakël dhe si reality show, por si fenomen. Pra, ne duam të harrojmë çfarë hallesh kemi, çfarë rrugë na mungon, çfarë shkolle nuk na ka mbaruar ende, çfarë trafiku na lodh çdo ditë, sepse jemi të lodhur nga kjo gjëja, pra dhe ndjehet kjo që njëzit duan të hutohen, të harrohen me galatën, me memet në Instagram, me spektaklin. Ata ju japin njerëzve atë që njerëzit duan. Gjë më të thjeshtë.